Konflikt i ri në horizont, ndoshta edhe përfundimtar mes opozitës shqiptare dhe Perëndimit për zbatimin e reformës në drejtësi. Pas vijave të kuqe kundërshtive dhe nervozizmit për 7 ligjet prioritare, Partia Demokratike dhe përfaqësuesit e SBA dhe BE në Tiranë duke se do të shkojnë drejt një përplasje përfundimtare për paketën e plotë të ligjeve, të cilat do të mundësojnë zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri. Bëhet fjalë për drafte dhe ndryshime të bazë në kuadër të luftës kundër korrupsionit në nivele të larta. Burime zyrtare pranë misionit Euralus në Tiranë than për shqiptare.com se mbi 130 ekspertë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Shqiptar kanë përfunduar hartimin e drafteve të reja dhe ndryshimin e ligjeve ekzistuese sipas kalendarit dhe planit të veprimit për reformën në drejtësi. Bëhet fjalë për mbi 30 ligje të cilat do të depozitohen në Komisionin për Reformën në Drejtësi, një pjesë të cilave janë zbardhur nga gazeta shqiptare.com. Teksa debati me spalove u përqendruar prej muajsh tek projekti kushtetues dhe më pas tek ligjet prioritare me 10 ekspert kanë punuar gjatë gjithë verës për hartimin e paketës së plotë ligjore. Sipas burimeve, Partia Demokratike është distancuar nga ky proces, por opozita po përgatitet për një oponencë të fortë për disa prej drafteve më të rëndësishme që kanë të bëjnë me ashpërsimin e luftës kundër korrupsionit, konfiskimin e pasurive, procedurat e reja penale e të tjerë. Për projektligjet më të rëndësishme, ekspertët e opozitës do të pasojnë variante paralele në komision, duke e bërë të pashmangshëm për plasje me Washingtonin dhe Bruxellin.